Roje, e the je pa imunitet, të them jem mai fort se kur. Ja, lere, ose, jam mai fort se kur. Me vendosur se kur në mbrojtjet kauzës drejt opozitare. Dhe un i garantoj shqiptart se kjo kauzë e drejt do të triumfoj. Se forcë në bot, që të mposht idealet e demokracis nuk ka dhe nuk mund ketë, se kjo band që qëndron në pushtet me lidhjet e krimit të drogës dhe vjedhën e shqiptarve do t'i ketë kohrat e numruara, se Edi Rama do përfundoj si stërgjyshi ti, si gjyshi ti e në Verhoxha në kalendat e historisë. Se shqiptarët do kenë qeveritarët e tyre, opozitën e tyre, ashtu siç meritojnë. Kjo histori ka marrë, është sot një histori në zhvillim, por nga ana tjetër është një nga historitë më krenare të këtyre burrave dhe grave dhe popullit opozitar që nuk umposht nga asgjë, që rezistoi ndaj një agresioni dhe korupcioni transnacional të pa shembull në historinë e një vendi dhe që dëshmon se ka të gjithë energjinë për të mbrojtur vlerat e demokracisë, shtetin ligjor, orientimin euroatlantik të Shqipërisë. Tani, edhe një herë, të gjithë çka është nërmarë ndaj meje është ilegjitime dhe kjo nuk ka asnjë diskutim. Vendimet nga alfa të komega janë marë si hakmarje e mirëfillt politike në shkelje të çdo parimi dhe të çdo ligji të këtij vendi. Edhe njëherë ju falenderoj për pranin tuaj dhe miru pafshim, fitore, fitore, fitore.